S'jam fal 50 vjet. Nisja. S'kam agjëru kurrë. Nisja. Kom bo 100 vjet gjynah. Nisja. Pranon Allahu me një istigfar. Hadith Sahih Bukhari, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë hadith, njëri prej njerëzve s'ka bo kurrë hajr, s'ka bo kurrë hajr. Kur i ka ardhë vdekja, i ka mbledh djemtë e vet. Ka thënë o djemtë e mi, unë kurrë hajr s'kom bo, as s'di me bo hajr, s'di me adhuru Zotin. Ka thënë kur vdes unë, ma merrni trupin edhe e djegni. Atë djegmën e bani pluhun. Atë pluhun e gjuni n'deti. Ndoshta pshtoj pi Zotit. Allahu xhele e ringjall. Thot pejgamberi alayhi salatu selam. I thot Allahu xhele xhelalu. O robi jem, pse e bone qëta? Çka i thot? Ky njeri thot, o Zot pi tutës. S'disha çka me bo. Thash, që ta gjuj n'deti, mos po pshtoj. Allah thot, masi m'u ke tut, hin n'xhenet. Hadith Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Veç se m'u ke tut, pak m'u ke tut, i ka thonë hin n'xhenet.